Përshëndetje, ja se e kryva atë punën me shokun e vëllaut tem. Në korrekt të këti viti shkova të jetoj në Prishtin, nga se kam filluar mësimet në Kolegjin Amerikan në Prishtin, në klasën e 10. Edhe pse jam shumë e re në moshë, në të vërtet dukem si 20 vjeqare. Shkova në Prishtin të jetoja në banesën e vëllaut tem, nga se ai tashmë ishte në studime. Me të jetante edhe shoku i tij më i mirë Edi, edhe ai ishte një student. Ditën e parë kur e takova Edin, ndjeva një farë simpatie ndaj tij. Ishte shumë i bukur, tërheqës e simpatik. Mbas një muaje, pra në gosht, vëllau filloi të merrte pjesë disa ligjërata, ku edhe fitoi një buzë 3 mujore për në Londër. Dhe në shtator, kur filloi mësimin në Prishtinë, ai u nis për në Londër. Vetëm të jetonim në banesë, vetëm unë dhe Edi. Ai më shikonte në mënyrë të çuditshme. I pëlqeja shumë, prandaj bëra gjëra që t'ja tërheqja vëmendjen e tij. Një ditë u ktheva më herët nga shkolla, e zhvesha uniformën dhe hyra të bëja një dush. Kur rreth orës një mbasdite, Edi u kthye nga ligjërata. Unë e dija që ai erdhi, edhe pse ai nuk e dinte që unë jam në shtëpi. Ai u ul në dhomën e ditës dhe po shikonte televizion. Unë dola nga banjoja pas gjën në trop, dhe isha drejtuar nga dhoma e ditës. Kur ai më pa pas gjë, mbeti me gojë hapur. Dhe unë i kërkova falje dhe u largova nga dhoma. Kur u ktheva e veshur, më shikon të çuditshëm. Përgatiti një sendvish në kuzhinë dhe më ftoi të hanim bashk. Unë nuk hezitova. Biseduam gjatë dhe pastaj ai kishte punë me disa shok dhe doli. Unë rria vetëm në shtëpi dhe po shikoja televizion. Ishte mërzitshëm pa Edin, por prap putohesha nga televizioni. Rreth orës 20 ai u kthye dhe unë isha e veshur me pijama. Nga se përshikaj një pen dhe isha e lodhur, nuk isha bërë planet të dal me shoqja. Përshikaj një film edhe Edi më ofrua e më shikojnë. Po këqyr filmat për të vegjel? Tha, dhe unë nervozova dhe e shikova shtrembër. A i më tha mbyllu i sy dhe zgjidh një film në rap. E dhe e shikojnë bashk. O, kitash, e mora një film në fond, nga se dija që është film i nxeht. Edhe i thash, pavarësisht se çfarë filmi është, do ta shikojmë deri në fund. Ai u pajtua. E lëshuam filmin plot aksion. Fillimi ishte një vajzë e 10 meshkuj. Ai plotësonte dëshirat e 10 burrave. Ishte film i mrekullueshëm. Edi bënte shaka me mua në mënyrë provokuese. Më tha, kjo vajza e paska trupin e mirë, por nuk po ta kaloj ka ty. Se ti, mund t'i kënaqësh 10 burra për një natë. Mua me erdi shumë rënda e fjallë, e i thash këtë do t'a shohin. Do shtë nuk mund t'i kënaqësh 10 burra, për mund t'i kënaqësh ty. Beti duke më shikuar do një ofrova, dhe fillova ta potja. Ai në fillim beti i hutuar, por reagoi edhe ai në potje. Po të aq mirë, unë tërhoqa më afër ti, edhe ai filloi të më lëdhatante. Më ofrua nga dalj, edhe filloi të më potë në qafë, dhe të poshtë pastaj filloi të më heqte edhe pijamën. Filloa t'ja heqja edhe unë ati të gjitha pjesët. Ai ishte shumë mirë, pas disa qashtesh, ai filloi të më heqte rrobat e mia të poshtme. Ishte shumë i nxehur. Edhe nga fillimi shihej se shkopi i tij ishte ngritur. Ishte bërë shumë i fortë. Filluan të luanin me njëra tjetrën në dhomë dhe ai më lëdhatante. Po ashtu edhe ona. Pastaj më ngriti dhe më dërgoi në dhomën e tij, në shtratin e tij të madh për dy persona. Unë ende kisha rroba në trop, nga se kisha të veshura edhe një parë të kuqe brenda. Vazhduam lidhjen edhe për disa vite të tjera, derisa vëllai im ishte në Angli. Pasi që ai vendosi të jetonte atje, dhe për shumë shpejt kohë, ai mori edhe letra. Pastaj, nuk u kthye më, vetëm se kur vinte për pushime. Dhe unë vazhdova aty edhe masterin. Më pas, edhe Edi po ashtu u punësua në Prishtinë dhe jetonim të dy së bashku. Pa e ditur vëllau em, që Edi ende jetonte me mua. Unë i thash vëllaut se do i merrja dhe shoqe, dhe kështu bëra. Unë mora edhe një shoqe timen të banante me mua, dërsa Edi një shokun e ti, të cilët për një kohë të shkurtër ata të dy u lidhën bashkë. Dhe kështu vazhduam lidhjen të katër së bashku. Dilnim për kafe, për dreka e për gjëra të tjera. Shëtisnim aq shumë sa që ndiheshim shumë mirë pra njëri tjetrit.
por ne vendasëm të mos i tregonim vëllau tema asgjë. Dhe vazhduam lidhjen për në kohë shumë të gjatë. Një ditë vëllau me telefonoi se do të vente në pushime, dhe thante se duhet ja lira ja banesën, pasi ai kishte gjetur një të dashur. Atje ishte në studime edhe motra e Edit, me të cilën ai ishte dashuruar me ta, por nuk donte që Edit ta dente. Ishim në të njëjtën situatë që të dy, edhe unë e Edit edhe vëllaim me motrën e ti. Kur e kuptova këtë gjë, ai më tha të mos i tregoja Edit, por unë, pasi më konvenonte oferta e tyre, doja që dhonte i tregoja Edit dhe të bëhej edhe puna ju në atë moment. Kur erdhen nga Londra, ne i takuam së bashku. Dhe më pas, unë i tregova Edit që këta të dy janë në lidhje. Ai u gëzua shumë, sepse dente që edhe ne të dy mund të vazhdonim lidhjen tonë. Kështu që kur ata na treguan neve se janë në lidhje bashkë, i treguam që edhe ne jemi bashkë që disa vite, por që nuk kemi mundur që ju treganim. Edhe vëllau më gëzua shumë, dhe kështu vendosëm që dy shifte të rrim së bashku. Më pas, edhe shoku i Edit me nusën e tij, shoqën time, rrente me ne, u bëm të gjashtë së bashku një apartament që e kishim marrur që disa vite. Aty jetonim shumë mirë me njëri tjetrin. Ishte një jetë shumë e bukur kur ishim së bashku. Vëllau pastaj ike me nusën e tij dhe ne të dy vazhduam, derisa vendosëm që të fejoheshim. Kur ju tregova prindërve, ata nuk e pranonin as pak lidhjen time me Edin, por kur e kuptuan edhe për vëllain tim, ata na thanë që nuk duhet të takohemi më me ta, pasi ne, si familje, i kishim kushërinë gjaku ata. Gjë që neve nuk na interesante fare, pasi ishin i shtrati i brez i joni. Edi me tha që nuk do të ndohem kur nga te, pa morë parasysh se çfarë thonë prindri tanë. Edhe unë të njëjtën gjë ja thash atij, sepse nuk do të ndodhte asnjëherë që ne të ndohemi nga njëri tjetri, sepse donim shumë njëri tjetrin. Më pas, delim së bashku, e kryenim atë punën së bashku, dhe unë isha mësuar që ta bëj atë punën vetëm me Edin. Kështu që një ditë vendosëm që unë, Edi, shoku i tij dhe shoqja ime ta kryenim atë punën të katër së bashku. Ishim në banesë ku ne filluam të puteshim, më pas edhe ata, por nuk e besonim asnjëherë se mund t'i ndërronim çiftet, sepse Edi çdo e kishte pasur dëshirë të ndërronte partneret. Edhe unë njëkohësisht doja të provoja diçka tjetër, dhe u mirë kuptua me njëri tjetrin që mund ta bëjmë atë punën, unë me shokun e Edit dhe Edi me shoqen time. Atë filluam ta bënim atë punën e grop. Shoku i Edit kishte një shkop shumë të vogël, i cili nuk e ndëgjoja asnjëherë kur futej e kur delte në zogun tem, sepse zogu em ishte mësuar që t'i hynte një shkop i madh edhe i fort, sikur i Edit, i cili më prekte fundin sa herë që më kryente atë punën, dhe unë më bërria në qiellin e shtatë nga knaqësia që më sjellte ai. Ai dinte shumë mirë të më lëpinte të gjithë trupin, e sidomos në zogun tem ku ndalante për minuta të tëra duke ma lëpirë, dhe nuk largohej asnjëherë, deri sa unë i kërkoja të largohen. Ma lëpin të aq mirë sa që lëngjet e mia të para delnin vetëm duke ma lëpish zogun. Dhe më pas, kur ma fus të shkopin e ti, unë ndjehesha edhe më mirë. Ishte një gjë fantastike. Pas disa vitesh, erdi vëllau dhe nusja ti të jetonin me ne. Ata e kuptuan që ne e bëjmë atë punën në grob, dhe vëllau kërkoi që ta bënte atë punën me ne. Por asnjëherë nuk më kishte shkuar mendja që mund të bëja atë punën me vëllain tem. Unë e bëra atë punën disa herë, por më ndodhi që nuk e presja. Pasi shkova në kontroll dhe kuptova që unë po presja një djalë ose vajzë nga vëllau e. Atë, gjithçka mori fond dhe vendosëm që nëse dëshironi që historia të vazhdoj deri në fond, bëjeni video like, ndërsa nëse nuk dëshironi, atëherë bëjeni subscribe.